Rama u përgjigjet qytetarëve në sy më sy, Aksi Shëngjin-Velipojë drejt përfundimit, dallimi me rrugët e kënetës dhe me ato që ndërtojmë ne janë standardet. Pas një beteje të gjatë e futëm Shqipërinë dhe në korridoret europiane në vitin 2023, në 12 vite i kemi hequr Shqipërisë namin e zi. Dhe postimi sot në mëngjes i videos për të ka nxitur komente ndër të cilat dy a tre vlejnë të diskutohen. I dashur Alpin në fakt e kundërta është e vërtetë. Nëse ka një dallim kryesor fare mes çfarë ndodhte me rrugët e kënetës dhe çfarë i karakterizon afro mijëra kilometra rrugë të ndërtuara e rindërtuara prej nesh, janë standardet. Këtë nuk e them unë, këtë e thonë partnerët tanë të Bashkimit Europian. Dhe mos harro që pas një beteje të gjatë, ne futëm Shqipërinë edhe në korridoret europiane në vitin 2023 dhe po ndërtojmë dy segmentet e rrjetit europian në Shqipëri, korridorin blu dhe korridorin e 8. Dhe se mos harroj unë tani këtë, edhe rrugën e kombit që u hap në kohën e kënetës, jemi përpjekur një dekadë të tërë ta fusim në standardet e BE-së dhe përpjekja akoma tani që flasim nuk ka mbaruar 100%. Ironia pastaj se standardet mungojnë nga që ne paguajmë zgjedhjet është një fyerje direkte për thuajse 800.000 shqiptarë që 11 maj do t'i afrohen 1 milionëve, të cilët votojnë mua dhe Partinë Socialiste, pikërisht sepse ne po ndërtojmë një Shqipëri me standarde mbi kënetën e plagëve të thella që trashëguam kur morëm detyrën. Italia është një nga shtatë ekonomitë më të mëdha të botës. Ka thesarin më të madh të trashëgimisë kulturore botërore, i dashur Andi. Kështu që Shqipëria as mund të bëhet Italia, jam dakord, as ka pse pretendon të bëhet Italia, ji dakord. Por ama pa diskutim që mund dhe do të bëhet një copëz Italie këtu në Ballkan. Për një mijë është një arsye, që nuk është vendi t'i ndajmë këtu. Po një gjë nuk e kuptoj unë. Pse nuk gëzohesh ti kur sheh një punë të bukur në Shqipëri? Në 12 vjet namin mbase nuk e kemi bërë i dashur Agustin, po që namin e zi Shqipërisë ama, ja kemi hequr, ja kemi hequr. Dhe kjo nuk ka fare asnjë diskutim. Dje Shqipërinë e vizitonin vetëm turistët patriotikë, ndërsa vjet e vizituan 12 milion turistë nga gjithë bota që këtë vit do jenë edhe më shumë. Dje Shqipërinë nuk e vizitonin më udhëheqësit e vendeve të tjera. Ndërsa sot udhëheqësit e vendeve të tjera mblidhen në Shqipëri. Bëjnë samite për të diskutuar tema ndërkombëtare. Dje Shqipërinë dhe shqiptarët të huajt i shikonin nga lart poshtë, me nënqeshje në rastin më të mirë. Sot, sot jemi ulur si të barabartë me ta për të negociuar hyrjen në Bashkimin Evropian dhe kemi drejtuar disa forume që deri dje as mund të imagjinohej se do të ishim ne në krye.